Sot kemi ardhë në kuvendin e Kosovës për një vizitë që jemi kënaqshëm. Sot kemi mësu pashtu edhe shumë gjana të reja. Për shembull, një prej temave është demokracia. Ne sot kemi ardhur me klasën e 7 në kuvendin e Kosovës. Kemi kaluar shumë mirë, kemi mësuar për zgjedhjet, për demokracinë. Ne kemi mësuar që kemi dy lloje zgjedhjesh, zgjedhje lokale dhe zgjedhje qendrore. Ne kemi mësuar për tema të ndryshme. Njëra prej tyre kemi mësuar është për mediat. Ne kemi mësuar që mediat kanë një rol shumë të rëndësishëm. Dhe mediat konsiderohen si shtylla e katërt e pushtetit. Mediat kanë disa funksione, për shembull funksion kritik, informues, argëtues e tjerë. Sot kemi ardhur në kuvendin e Kosovës të marrim më shumë njohuri për jetën e qeverisje, për qytetarinë aktive, për qytetarinë me obligime ose me përgjegjësi, gjithashtu edhe të drejtat e një qytetare ose një individi. Po, më ka bë përshtypje shumë qytetaria aktive, më ka pëlqy thelbi dhe më ka pëlqy ajo obligimin ndaj qytetarëve ose ndaj një individi. Më ka bërë përshtypje se një qytetar, për shembull, ka qytetarë që nuk i respektojnë ligjet, po ka edhe shumë të tjerë të cilat i respektojnë ato. Do me thonë, për shembull, një obligim i qytetarit është të votojnë mbi moshën 18 vjeçare.